Emisjoni Familja Ime mbështetet nga Fruton. Përshëndetje të ndëruar shikues, edhe sot jeni bashkë me mua Mirë Jetën, Familja Ime. Do diskutojmë pra për ditën botërore të personave me sindromën Down. Kësaj radhe kjo fushat ka nisur me një moto ecën në këpucet e mia. E besoj që secili nga ne duhet të ecim në këpucet e tyre, duke u nisur nga trajtimi, shkollimi, mesimdhënia dhe shumë shumë të drejta që i duhet ti përkrahem pak më shumë këta fëmijë, por edhe familjet e tyre. Andaj këtë temë do ta diskutoj me disa të ftuar, sot pak më ndryshe do ta nisi këtë bisedë me prindrit dhe fëmijët e tyre. Atëherë është Luleta Nuhiu nga Down Syndrome Kosova, Behar Shaqiri se diu është nën, Somea se diu, Arta Hajdari Veseli dhe Indira Aliaj, Eloida Aliaj po ashtu. Këto janë të ftuarët e mia që do takohemi pas pak me to. Malin, përshëndetje. Do të anisim këtë edicion pak më ndryshe, por e ke përgatitur një material, jam nëshme nga të regu pak më shumë. Pak një emision i cili, do më thonë, fatmirësisht duhet i kushtojmë vëmendje, jo vetëm në ditën botërore të tyre, në zakonisht veshi për cilë me aktivitetet e fëmijëve dhe të rriturve me Down Syndrome Kosova. Një të tjilë e kemi përgatitur edhe në këtë emision, duke parë për nga ofër se si realizohen seancat me këta fëmijë, nga një ekip multidisciplinuar që të cilin e ofron shoqata Down Syndrome Kosova, edhe do t'ja urojmë ditën ndërkombëtare të këtyre fëmijëve me Down Syndrome, duke shpresuar që ta kenë një jetë më të mirë dhe më të lehtë në të ardhmen. Uroj edhe unë ashtu që viti i ardhshëm të na gjejmë kushte më të mira për gjithë personat me Down Syndrome. Andaj këtë edicion do e nisim me një material të përgatitur nga kolegja ime Albiona që ka të bëjë me Këshillën Mjekësore. Këtë javë kemi zgjedhur anemin si këshill të javës. Anemia, apo si që njëhet në popull pagjaksia, është një smundje që prek zakonisht fëmijet, por nuk përjashtohen edhe të rriturit. Anemia njëhet si munges apo zvoglim të numrit të qelizave të kuqet të gjakut në organizmin e njeriut. Zakonisht haset të fëmijet gjatë vitit parë të jetës, si dhe në adoleshencë, për shkak të rritjes së shpejtë të organizmit në këto periudha të rritjes. Anemia e përmande me herë që si pasojë e zvoglimit të numrit të eritrocitëve, eritrocitë përmbajnë një protein që njihet si hemoglobina. Hemoglobina është përgjegjëse për lidhjen dhe transportin e oksigjenit në organizëm. Simptomat e pagjaksisë apo të anemisë janë zbehja, kryesisht zbehja e lëkurës dhe e mukozave, pastaj mund të ndjenë fëmia lodhje dhe plokshti, mund të ngesë në peshë, si dhe mund të jetë nervoz. Është shumë rëndësi, dhe më thënë, të vrehen simptomat e pagjaksis të vrehen me kohë. Metoda e diagnostikimit është e lehtë, mund të bëhet një hemogram dhe një hekur prej gjakut kapilar, dhe mund të shikohen parametrat laboratorik dhe mund të vim në përfundim se të një fëmi a kemi pagjaksi apo jo. Nëse kemi një pagjaksi të lehtë, atëherë mund të trajtohet me terapi me shtesa ushqimore, do më thonë kryesisht me ushqime të pasura me hekur, mund të jepen do më thonë ushqime që më së tepërmi përmbajnë produkte të hekurit, të pas parasysh që anemia më e shpeshta është anemia sideropenike, që njëhet si anemia si pasojë mungesës e hekurit, atëherë do më thonë mund të jepen produkte që përmbajnë sasi të mëdha të hekurit, si që janë mishi i kuq, e verdha e vez, mund të jepen do më thonë kryesisht rushi i thatë, mund të jepen edhe ushqimet e gjelbërta, si që është brokoli, spanaqi, do më thënë që përmbajnë repa e kuqe, që përmbajnë ma tepër sasi të hekurit. Është mirë që krahas përdorimit të ushqimeve të pasur nga me hekur, të përdoret edhe ushqimet që përmbajnë vitaminën C,
Tu pas parasysh që vitamina C ndikon në absorbimin e hekrit dhe futjen e tij në qelizën e kuqe të gjakut. Nëse e vrejmë me analiza laboratorike që kemi të bëjmë me një pagjaksi që nuk mund të korrigjohet vetëm me ushqime, atëherë mund të jepen produktet e hekurit bashkë me vitaminën C, njëkohësisht i rekomandojmë prindërve gjatë kësaj kohë të kujdesen për shëndetin oral të fëmijëve se mund të vijnë deri te nxirrja dhe dëmtimi i dhëmbëve. Është shumë e rëndësishme ta korrigjojmë pagjaksin, pasi që me korrigjimin e pagjaksis mund të korrigjohet edhe oreksi, si dhe fëmijët mund të shtojnë në peshë dhe mund të kenë një imunitet më solid, në mënyrë që edhe kur të vinë në kontakt me mikrob, qoftë me virus, qoftë me bakterie, mund të smuhen me rrallë ose nëse smuhen mund të kalojnë me lehtë smundjen. Kjo është këshilla e javës për ju. Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues dhe do nisim bisedën me disa të ftuar special që i kam sot, me që është nesër dita botërore e ndërgjegjësimit për persona me sindromin Down. Ne do t'i kemi disa përvoja të nënave dhe fëmijëve po ashtu. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje. Jeni të mirëseardhura. Do doja të nisja me ju Arta këtë bisedë, me t'rregu pak për përvojën tënde si nën dhe sfidat që jeni duke i kaluar. Në fakt, koncepti për jetën ndryshoi. Unë e shoh jetën shumë më të mirë, jam më e durueshme, marr anën pozitive në secilën situatë që është. Dhe pastaj sa vjeç është Graniti? Graniti është 7 vjet tani, por ne u orientuam në atë kohë, Graniti ishte 7 muaj, kur shkum në shoqat dhe ato morëm informacionet e duara. Dhe në fakt edhe filloj edhe shërbimet e i merë Graniti, sepse është në bështetja jon e vetmja është shoqata, e cila i ka shërbimet shumë cilësore, shumë profesionale, dhe që është shumë rëndësishme për neve fëmijëve, ofrohen papages ato shërbime gjitha. A i pasur vështirë orientimin se ku të orientuone fillimisht për të marrë shërbime? Jo, se familjarët i kisha që ata dishin pak ma shumë, se po në atë kohë nuk kisha shumë informacion dhe nuk disha rreth Down sindromit, po me ndimin e familjes u orientova në shoqat dhe pastaj filloj gjithë shka të bëhet më e lehtë, më e kuptueshme. Do flasi pas pak edhe për kopshtin dhe proceset e tjera, me që kemi su me e tashmë në shkollë, Zoja Bëhara, më nëshme da të rëgu pak më shumë për sfidat e juaja dheri tani që fëmiju ju tashmë është në shkollë dhe procedura që i keni kaluar. Po, normal, edhe unë si gjithë donan, edhe unë e kom kaluar në për sfidat të ndryshme. Më fëmija kopshtin, do mund ka përfundu kopshtin, në vitin atje, pastaj parashkollor, normal që do fillim, ka qenë ashtu jo veç për mu, por si edhe kam për mësim vezë. Si e kam pritur, do thot, të rifi, shushpia? Mire, kam mirë prit, por normal para fëmija ta 13 vite i ka, dhe normal atë, pak, para 13 vite nuk ka pas informacionet si kur tani që kanë. Edhe mire, kam mirë prit, por normal unë non-stop kam insistu që ti ketë ato në, që duhet sëmija t'i ketë. Shërbime, po, dhe shërbime që i ketë. Pastaj, klasën e portë sëmija ka fillu në Ferizaj, kemi e orë, prej vitijes, por e kam mirë pritë jashtë zakonisht mirë, ja që unë s'kum pritë që kështu do t'a presin, por kemi hasë në malë sfida, që do fillim është i vështirë, dheri sa o daptu sëmija, po unë jam shumë e knaqër që dheri tani kur sëmija ka arritë. Çfarë të ka bërë ashtë fort të mos heqësh dorë? Kemi shembuj të ndryshëm të prindërve që nuk flasin, i fshihin fëmijët të tyre dhe nuk i marrin shërbime që ofruhen. Po në gjithë herë të ceki se me të vërtet prindri du të me qenë të guximshme dhe kërkus për fëmijët të tyre gjithë herë. Se nëse ti nuk merë guximin edhe nuk kërkan për fëmijën tëndë, atëherë kush do të afroj ty për fëmijën tëndë, do mund të insistoj. Ne jetë duhet me qenë gjithmonë kërkus dhe insistus për fëmijën tëndë, do të me ngritë zërin gjithmonë, që edhe fëmijët tonë të këti kena ato shërbimet dhe të jetojnë din një tjetëshëm në aty ku e meritojnë. Në mënyrë të barabartë. Po. Të ndalën pak të sumë jam dhe të rëgu pak që ka të pëlqenë ma shumë, cila lëndë, cili shoku ju t'i ngushtë. Sumë jam, të regoj. Që të pëlqenë ma shumë të regoj? Ma shumë? Po, që këtë i ngushtë. U me qenë me lëhet zuhë.
Me lexo. Po, sumesi më pëlqen shumë se tash ka arrit leximin, shkrimin, domthonë mbledhje zbritje dhe më të vërtetë kanë prit jashtëzakonisht edhe kanë pas një farë stresi tash klasën e gjashtë, ndrimi arsimtar edhe tash më shumë arsimtar. Po unë jam jashtëzakonisht e kënaqur me stafin aty e kanë mirëprit jashtëzakonisht mirë edhe shoqëria aty në shkollë. Edhe Sumia ka arrit jashtëzakonisht sukses. A mundesh më të rregu diçka Sumia, shoku ju ti ngusht, cili është? Ose shoqja? Po që janë qëtë mirë, rënda. Da. Është lidhur shumë për tonë, krejtë dojnë, pa ato e ka pak matë veçanë, se i rengoti për shdo gjonë. E kështu që në stop e për menë, po mirë, mirë presin shumë mirë. Shumë mirë. Besoj që tash me dhe këngët, recitime, të gjitha i din. Po, po, Sumia, jashtë zakonisht, mi pëlqen shumë me recitu edhe gjdo herë ku bodë në i program, ku djeku hapistave. A ka përgati diçka për neve, sa? Edhe ko qef, thot, a, përshkujna se ka me recitu edhe mikrofoni pëlqen shumë. Mirë, mirë, Sumia, a kime thonë diçka për neve? Hajde, dhe thua të Një vjersh, apo do me tha një vjersh? Cilën bethu? Bethu një, unë jam Sumia. Në regull, po dëgjojmë. Unë jam Sumia, e ëmbët e të lirë, e gjithë familja, mosën ëmbëtsirë, i janë e bukur, si kur hana, kështu mosët nana, ti të këndoj, e di të pikturoj, babi qdo na duhet të bëzoj. Të lumë, Sumia, shumë bukur, të lumë. Kthehemi pak edhe te zonja. Na tregu me që jemi tashmë në një sfidë tjetër ju, e shohim vajzën që është tashmë e punësuar, e rritur, e inkuadruar mjaft mirë në shoqërinë kosovare. Më na tregu pak për mundësinë e punësimit, shkollimit në vendin tonë. Sa janë kushtet e duhura? Përshëndetje, në fillim, faleminderit për ftesën. Duke u nisë prej Elës, Ela është 21 vjeçare, tashmë është punësuar në klinikën Brilliant Dent, asistente e doktorit Burim Puzhola, i bën 3 vite punësim. Është shumë e kënaqshme, kështu që fakti nuk më pëlqen që janë tonat punësimet në privat, kisha pas që me qenë institucionet shtetërore, që të jenë matë praneshëm. Kështu që Eloida e ka kry shkollën fillore, se ne jemi prej një fshatit afër komunës Firizojit, por për me vazhdu matutje, nuk më ka marrë mendja për çka kë... Kam pas frikë si mos hasë nëjë sfidë apo nëjë diçka tjetër, edhe ja kom tërpre, po fatmirësisht të doktori u taku më rastësisht për regullimin e dhëmve dhe e morë si Asistente në punësim, kështu që Ela është shumë e kënaqë në e bënë punën me shumë vullnet, po veç të më kisha pos dëshirë t'jenë shtetit, jep ma shumë të kontriboj ma shumë për të rritunit, se t'ashtë ma peshomi, se t'ashtë nona të reja që i kam fëmit me sindromin dhonë, janë matë tafta, janë matë orientume, se janë me internet e me sene janë shoqota. Në atë kone, kërë e këmë linë delën, ka qenë shumë fështirë të takoj një nërë, të marë një këshilë të mirë apo të butë, për mu ka qenë shumë e fështirë në atërë. Pi ke marë këshilat? Pi vetë vetës. Duke njësë pi vetë vetës, forcën, këshilat, të familja ime e ngushtë, normal. Cila ka qenë vështërësit e tua? Tepër. Tepër është kone shtirë, sfiduse, të njësë prej asoj, qysh pëta pretë, paragjykimet, paragjykimet, qytetit, familja e gjërë, se për e familjes të ngushtë e këmë pas përkrojën gjithmonë, po tashtë janë me fatë nona të reja që nuk e kanë fatin temë të balafaqonë me ato svidë, atonë që i këmë kalu për para në steni vite. Tashtë edhe njerëzit jënë vedisu paka shumë, ka njerëz që i njërojnë, po ka edhe që ta presin ashtu mjafto një pusqeshje, për këta person është e mjaftushme. Lajmë shumë mirë. Të këthejmë pak të Ela me atë rëgu për punën që e bënë. Tash me më dhëmbët nuk e problem si duke, da? Jo, mirë. I ke reguluar. Po, shumë. A të pëlqen puna që e bënë dhe a ju jep këshila edhe pacientëve të tjerë që vinë aty? Po, në kam shumë. Në kam shumë në lidhë ona, shumë në gënjonqë, shumë në të rjam. Në këra shumë një mua, në kush bëzë në qashë një mua, shumë edhe në kënja qona. Një e knaqër, do të thashë. Tipër shumë. Edhe me muzikën si duket pak të pëlqen piano? Thonë po,
edhe në më pëlqen piano. Shumë mirë. Atëre, ku e shpreh talenti me piano? E ke pianon, merr pjesë në koncerte, si a bën shkollë muzikës? Po, qëngëtar, nëse do Ramadan, unë e ra, në shumë qef, unë e ra, lëndi fillë në vite, shumë mirë. Shumë mirë. Atëre ne do të vim një ditë, ose bëjmë një storje bashkë, me dhe ti kemë na në pjallë kemi ronë, ndërsa ne kemi me këndua, ba nështu? Po, kësmet. Kësmet. Artë këthemi pak me që tri mosha kemi ndryshme, Graniti tha që është tashme, është në përgatitje për klasën e parë, me kopshtët, me të tjera, cili ka qenë nështë sfida jote, se këtu e kemi edhe problemin shërbimeve, po, në kopshtët që nuk ofruhen psikologët të tjera. Vetëm brengë dhe sfidë që kam pas është me institucionet shtetnore, fakt, sepse unë jam e lumtur dhe krenare që jam nana e Granitit dhe si të tillë të gjithë rreth e shohin dhe nuk e kam asnjë problem këtu, po ndërsa në organet shtetnore po, sepse unë Granitin rreth 4 vjet e kam dërguar në kopsht shtetnor. Fillimisht e kam dërguar me asistente, por asistentja disa muaj qëndroi, pastaj për arsye private ajo e ndërpreu kujdesin për Granitin dhe unë Granitin e dërgoja vetëm një orë gjysmë në kopsht që vetëm të socializohet me fëmijë. Mungoj kujdesi shumë dhe unë nuk mujta më melon atë edhe u detyrova ta largoj nga kopshti dhe ta dërgoj në kopsht privat. Është e kushtueshme? Është e kushtueshme? Shërbimet e tilla po. Është e kushtueshme, ajo sepse gjithë bara dhe përgjësia bjen bineve prindve. Është brenga tjetër, tash që Graniti ka me fillu shkollën, se si do ja bëjmë, ku do të gjejmë një asistente, gjithë bara, përgjësia po bjen bineve prindre. A ka ndo një shkollë që ofron edhe asistencën e fëmijëve? Ka shkolla, po është një asistente në gjithë shkollën, ndërsa shkollat janë tash gjithë përshirëse edhe kanë shumë fëmijë të tjerë me nevojat veçanta, që një asistente ose është ose sështë. Unë me sa kom një huri në shkollën afër që e kemi nuk ka asistente dhe nuk është e mjaftueshme. Vetëm një për krejt shkollën. Dhe këto unë i bëj thirrje shtetit që të na mbështetë shumë më shumë, sepse definitivisht kemi shumë nevojë. Të ndalem tek shoqata, më na tregu pak për aktivitetet, sa keni arritur ju që përmes shoqatës edhe ti vendison edhe prindrit e tjerë që të marrin shërbime edhe ku në fakt të marrin shërbime? Po, une që dy vite jam angazhuar aty në shoqat, jam punëtore sociale me kartolina mi punoj. Edhe aty i marrin normal prindrit, unë non-stop kanë kontakt me prindrit dhe diskutojmë, kështu që aty i marrim shërbimet falas, kështu që janë shërbime shumë cilësore. Edhe diskutojmë, për shembull, unë gjithmonë i tham nëna Tereja, ju jeni me fat, që tash i keni këto kushte. Unë para 13 vite vetë kam qenë psikologe, logopede, fizioterapeute, më ketë këto mundësi që i kanë ato tash, unë ja kom vetë së mes. Kështu që një mundësi e mirë për gjithë këta prind tash janë, vetëm duhet me punu, normal që është sfidë, por anën tjetër edhe kënaqësi ta kesh një fëmijë me sindrom Down, se tash kur ta shesh vetën që pe edukon dhe pe rrit një fëmijë pe qetë për shkollën, e është një, unë i thamë këto nona, do të më qujtë heroina që punojnë këtë drejtë e. Edhe unë i gjithmonë i thamë nona, ta kur takuam, punoni me fëmijë, angazhoni sa më shumë, sepse me të vërtet ja vlinë. Sa i përket shoqatës, punojmë në tash për 21 mars, kemi aktivitet me kartolinat, kemi me bashkëpunim me shkollën, po, kemi përgatitur, kemi pas një val punimesh, jashtëzakonisht mëdha me anëtarë të bashkë, kështu që edhe kemi pas punë shumë, por na ka shkuar shumë shpejt koha dhe kënaqesh me ta kur të punon. Është kënaqësi. Tash kemi, domthonë kemi bashkëpunim, po fillojmë bashkëpërdorjen nëpër shkolla. Kanë filluar njerëz më vit disu, por po besoj që edhe në të ardhmen kam me pas mbështetjesh më të mëdha sepse na përmes shitjes kartolina mundohemi me më grumbullu fund dhe për më mbështet shërbimet, sepse fëmijë tani marrin shërbimet falas në qendër. Edhe është një mundësi e mirë për çdo prind, por vetëm duhet durim dhe kuraj për me punu me këta fëmijë. Që ne jemi, unë jam e kënaqur për sa i përket çdo gjë, edhe jam e kënaqur aty ku bëj punën me shumë dashuri, kështu që nganjëherë shkon koha shpejt dhe kalon orari punës, por kur i rrethuam me ata njerëz me shtjopin shumë dashuri, kështu që smunesh më largu prej tyre. Më jam shumë mirë. Sumeja, çfarë do të bësh kur të rritesh?
Mësuese. Mësuese, profesioni është shumë të mirë, me që po lexoj ka shumë. Mërëjnë prej shkullës, kja asë njëherë se lëqën librat prej dorës. Shumë mirë. Në stop, rëjnë nga njëherë do të pak me zori, thamë sëmi hajde ollu për shosë, së mundet me nejtë pashkru, e me rejmi tonë mësuese, në arsimtor, të shukonë po shumë lëndë, që mirë. Shumë mirë, mirë, profesioni është shumë të mirë, pas këtë zgjedo. Edhe intervistat. Edhe intervistat? Kishat kishin e gazetore. Një ditë këmë ardhë pra mësafire. E jo, të jatë në shosë e cilat jam pytje që do të mi bësh. Kur kemi ma shumë ko, mirë, të këthemi pak të këshëqëria, të këshërbime të tha që është sfit, sa jemi para gjykuas ne dhe në fakt sa tashmë kemi ndryshuar nga vitin e vetë që ti pranojmë në mënyrë të barabartë. Ndryshimi është shumë i madhë. Të krasu kohën më herët me tashtë, po më pëlqen që njerëzit jënë velisu, po edhe ashtu po mendoj pozitat norta që ka e në këta qeveritarë të unë, besoj që kanë me buhalo ma shumë, nuk është e mjaftushme. Asë për ne si prind, asë për fëmi tonë. A vëdhe në tashti dumi me parashiku edhe ato që mujna me posë, me sfidu fëmi tonë me nëjë së mundja ose me nëjë kështu me të shëndet, apo t'i qka du të mi posë parasysh edhe këto qeveria e shteti jone, më në përkro për gjithdo sen, nuk është letë për neve, të bëlla faqu për gjithdo dit me një person, me nevoj pa mërë parasysh, a është me sindroma, apo ka një veti tjetër, kështu që i kisha lutë me punu pak ma shumë, me punu pak ma shumë që edhe neve më në lejtu sa do pak, ta kemi një letësim, bile njëherë njoftë, apo dyherë njoftë, ati kemi pak edhe të tërhjek t'jemi edhe na pri tymve dhe këta pri neve, se na zakonisht jena të në konë me ta. Kena nevoj për lecim edhe na si prind, kemi nevoj edhe na për na i këshil, për na i diqka. Ashtë, a jeni dykun në ndonje organizat me aktivitetet të lira përveç punës që e bëni? Ose ndonje trajnim tjetër? Kemi aktivitete, po edhe në qendrën e sindromi donë, Ela shkon, i ndimon beares për kartolina, po jemi edhe na sinona që përnojmë punë vullnetore aty, për gjithdo sen jemi aty, për që ka nevoj qendra e sindromi donë. Me në natë i tira, a bashkëpunoni se si t'ja bëni një projekt, një ide, festa që organizonim? Po, tashtë veq e jemi të pregadit një video sensibilizusë është për 21 mars kemi me postu, në nonat e kemi bërë një organizim, kështu që janë me ka një mesaj qeveritarve javë kemi dërgu, kështu që i shola na i pranojnë. Pa uraj. Kërkesat e tona. Pa uraj edhe nashtë. Ato në pilip mi, ato kërkesat që s'mujnë mi bo, po që mujnë mi bo edhe nuk i premtojnë, nuk i aprovojnë. Dhe të fushatës kërësisht. Premtime ka sa dush, zgjedhje nuk ka s'pak, kështu që kishëm pas qëfë sa do pak edhe na ti kemi do drejta tona. Beso që ju do t'jeni modeli mjafti mirë për nënat e tjera, të cilat nuk janë të inkurajuara në shtatë, punojmë shumë për me fëmijon, dhe në fakt të jenë të barabartë në shëqëri, në shkolla dhe kështu. Sakt, po përderi sa nona, ose të njësë prej familjes të ngusht, të nona, se boba ta është, dhe se di nona është me elith me fëmijon, Boba ka obligime tjera, kështu që përderi së nona nuk bën për fëmine vetë, ashtu më spret që bën kujshia, apo dikush tjetër maj lartë, kështu që jep një forca nona edhe vazhdane. Zoni fëmijës dushme qenë të vetë. Jemi gati në fundë kësa bisede me që kanë një pjesë të dytë, me natër ku pak për shërbime që ofruan, arta cila është përësia juaj për gjitha, për gjithë prendrit, institucionet dhe kërkesat cilat janë? Për prindin drejshta mundur lidhë me ato që ju veçnanat, po edhe babalartë, të dy janë prind dhe të dy duhet të kujdesen. Do duhet të kujdesen për fëmin e tyre, po saqërisht me fëmit me Down syndrome, të cilet kanë në një voj edhe një përkushtim më të madhë, ndoshta, po që shpërblehet mundi, definitive shpërblehet dhe energjia pozitive që ata ta japin dhe dashurin pa kosht, është ajo që më funde merë funditës edhe përmbledhe dita jo të krejt. Po, shoqata e ka një kauz e cila është topit e shteti. Dhe djali e më granit e ishte i fundit që
e gjuajti topin të shteti dhe unë këtu ju bëj thirrje institucioneve shtetnore që të na mbështesin neve, që të na bëjnë jetën më të lehtë, kur bëhet jeta më e lehtë, bëhet më e bukur dhe shoqëria është më... Jemi të barabartë, më sa po, jemi të barabartë. Porosia juaj e cila është? Edhe unë gjithashtu kërkoj domethënë nga institucionet na përkrojnë më shumë, si neve prindërit dhe fëmijët tonë domethënë ti ofrojnë shërbime, ashtu siç e meritojnë ta, ndjen të barabartë në shtetin e tyre dhe gjithashtu edhe bëj apel domethënë te nonat që kenë kujdes më shumë për fëmijët e tyre, të punojnë me fëmijët e tyre, të kenë dorëm, si dhe shoqëria të ketë vetëdijen domethënë edhe ti të mos ti anashkaloj fëmijët tonë dhe ti trajtoj si të barabartë dhe këta t'jenë në shoqëri, sepse me të vërtetë meritojnë dhe unë e them gjithmonë që kush rrin me këta fëmijë e ndjen, domthonë e bën me kuptu botën që me të vërtetë me ja ditë mirat që i kemi. E vërtetë, su me ja ke ndonjë porosi ose ndonjë dëshirë? Po, cila është? Unë i më të ndëmën, onës, e bëk, artojnë. Të lumë, Sumea. A ke edhe diçka tjetër? Dua shumë. Mirë shumë, a ke ndonjë porosi për shikuesit tuam, për shoqët, për shokët, ndonjë dëshirë që kishe bazë qef me të realizu? Më thonë, unë e thonë, në shashë jam, në shoko jam, ju e ndubua. E doni, dhe thë shokën e juaj. Gjëse se, me shfar do të apërfundoj e zonjë? Dashurima shumë, respekt. E thonë ju falenderoj shumë për kohën që keni ditë dhe që keni gjetur dhe që keni ndoa për vojnë juaj me ne dhe shikuesit tonë. Urej të takohemi në kushte më të mira për të gjithë fëmijët me sindrom. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, rikthehemi pas pak në studio, do të kemi Luljeta Nuhiu, e cila do na jep pak më shumë informacione në lidhje me shërbimet që ofron qendra pra e sindromit Down. Jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë, siç ju paralajmërova, e kam tashmë të ftuarën time Luljeta Nuhiu nga shoqata e sindromit Down, ku do diskutojmë për pak më shumë në lidhje me shërbimet që ofrohen aty. Lulje, përshëndetje, mirë se erdhem. Përshëndetje, mirë se u gjej. Na ndoam vetëm një ditë nga dita ndërkombëtare botërore, si mund të themi, e personave me sindromin Down. Cilat janë aktivitetet që do ta shënoni këtë ditë? Si çdo vit tjetër, shoqata Down Syndrom Kosova ka organizuar fushatën vendore për të shënuar ditën ndërkombëtare të personave me sindromën Down me motën Ecë në këpucët e mia. Në pas të kësaj, në kornizat e kësaj fushate, ne kemi organizuar apo i kemi parapar disa aktivitete, ndër të cilat është aktiviteti Një kartolin për ty. Në këtë aktivitet ftohen të gjithë institucionet edukative arsimore, shkollat, të cilat mund të blejnë kartolinat të cilat janë të punuara me shumë dashuri nga personat me sindromën Down, në mënyrë që edhe ata të japin kontributin e tyre përmes blerjes të këtyre kartolinave, kontribut i cili mundëson shërbime terapeutike dhe mbështetëse të personave me sindromën Down në shoqatën tonë. Do të di pak për numrin, a është në rritje numri i personave, a keni ndonjë statistikë, sa persona marrin shërbime në fakt në qendër? Down Syndrom Kosova me iniciativat e saja ka arritur të mobilizojë rreth 980 familje të cilët kanë personë me sindromën Down. A jeni të shmundohan në gjithë vendin, se e di që kryesisht jam mësuj në Prishtinë, zotot, për ta marrë shërbimet të tjo? Down Syndrome Kosova operon përmes dy programeve, programi për intervenim dhe edukim të hershëm dhe programi për aftësim të autonomi personale. Këto dy programe implementohen në 4 komuna, komuna e Prishtinës, komuna e Frizajt, komuna e Prizrenit dhe Mitrovicës. Në kuadër të këtyre qendrave operohet përmes programeve të cilat i ceka, gjithse i marrin shërbim rreth 300 persona me sindromën Down, shtuar këto edhe fëmijë edhe të rritur, duke mos i përjashtuar edhe aktivitetet apo trajnimet të cilat ne tentojmë të mbështesim me familjet, grupet mbështetëse punuese me prindrit. A kemi të rinj të cilët janë punësuar nga shoqata Down Syndrome Kosova, persona me Down Syndrome?
Po, deri tani, Shoqata Down Syndrome Kosova, me bashkëpunim me sektorin privat, ka arritur të punësoj rreth 20 të rinj me sindromën Down, nga të cilët fatkeqësisht vetëm një është në sektorin publik, në trafikun urban, të tjerët janë të punësuar në sektorin privat, kompani të ndryshme, biznese private. Mm-hmm. Malinda, është fana ke përgatitur për këtë ditë? Pa tjetë, të më thonë është rëndësishme me pa në mënyrë vizuale se si ecin seancat në Shoqatën Down Syndrome Kosova, do më thonë që ka përfitojnë fëmijët gjatë këtyre seancave, sa zgjohet një seancë dhe të gjithën punën e një ekipi multidisciplinar që Shoqata Down Syndrome Kosova i ofron për këta fëmijë e shojë përmes stories. Sindroma Down nuk është sëmundje, por që rregullojmë kromozomësh. Si rezultati saj, vjen deri tek vonesa e zhvillimit fizik, intelektual dhe gjuhësor, mirë po shumë e nevojshme dhe domosdoshme. Që trajtimi persona me sindromën Down të filloj qysh në muajt e parë të jetës, me terapitë e nevojshme për ta. Shoqata Down Syndrome Kosova i ofron dy programe, programi intervenimit dhe edukimit të hershëm që përfshin moshat prej 0 deri në 12 vjet, si dhe programin për aftësim dhe autonomi personale. Në programin e intervenimit dhe edukimit të hershëm i jepen tri shërbime të cilat janë fizioterapia, terapia zhvillimit dhe okupacionale, si dhe terapia gjuhës dhe komunikimit. Në bazë të këtyre shërbimeve i pat intervenimi dhe edukimi i hershëm i cili është mjaft i rëndësishëm për fëmijët me sindromën Down. Përmes lojës brenda terapisë, ata kanë mundësi të socializohen dhe të marrin shërbime të cilat janë shumë të domosdoshme për ta. Në kuadër të një ore të terapisë zhvillimi dhe okupacionale, e cila zgjat 45 minuta, kryesisht fokusohet aspekti social, aspekti emocional, si dhe aspektet e vetëndimës dhe të njohjes. Në mand të aktiviteteve të ndryshme përmes lojës, zhvillohen gjitha këto aktivitete të cilat bëjnë që të zhvillojnë zhvillimin e potencialit të fëmijëve me sindromën Down. Vlerësimi fëmijëve bëhet nga një ekip multidisciplinar për të realizuar seancat sipas nevojës. Në bazë të vlerësimit që e bën ekipi multidisciplinar i cili përbëhet nga fizioterapeuti, logopedi dhe psikologu, caktohen edhe orë të cilat janë të nevojshme për një fëmijë me sindromën Down. Mirë po duke pas parasysh vështërsitë dhe hapsirat brenda qendrave tona, atëherë ne caktojmë deri në 2 orë të trajtimit brenda qendrës, e cila zgjat deri në 45 minuta. Jemi rikthyer sërish në studio pra pas këtij materiali të Majlindës. Tjetra aktivitetet cila do të jenë, e përmend edhe njëra prej tyre arta si duket, topit e kjo ose topit e shtetit, si kishte? Fushata topit e shtetit ka filluar, domethënë është topi 13 i cili do të hidhet tek institucioni i qeverisë, ashtu që e adresojmë kërkesën për shërbimet mbështetëse dhe terapeutike të cilat personat me sindromën Down kanë të drejtë edhe kanë nevojë të madhe për këto shërbime. Tjetër aktivitet është që në ditën e hënë, pra do t'i dedikohet ora e parë mësimore tek shkollat e mesme të ulëta, do t'i dedikohet personave me sindromën Down, ashtu që do të adresohen dhe do të plasohen informacione rreth sindromës Down me qëllim të ndërgjegjësimit më të madh të institucioneve edukative arsimore, po edhe ngritjes së vedijes tek nxënësit për sindromën Down dhe për fëmijët me sindromën Down. Në këtë mënyrë, ne tentojmë t'i adresojmë të gjitha kërkesat dhe mobilizohemi dhe tentojmë t'i
mbështesin personat me sindromën Down dhe të plotësojnë të drejtat të cilat i garantohen përmes kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës për një jetë më të dënjitetshme. Gjithsesi, a janë hapur dyert e kushteve, shkollave për këta fëmijë, vendpunësimet e tjera, do thotë qysh po qëndrojmë nga viti në vit? Down Syndrome Kosova merr iniciativa të mëdha sa i përket gjithpërfshirjes në sistemin edukativ arsimor, si dhe në integrimin e tregut të punës. Gjithashtu janë të drejtat të cilat garantohen. Një lajm shumë i mirë edhe një aktivitet të cilin është ndërmarr domethënë prej qeverisë që do të viti 2022 do të jetë viti i aftësisë së kufizuar. Tentojmë të i funksionalizojmë të gjitha këto ligje dhe implementimi i tyre të jetë më kuptim plot dhe pa pengesa. Cilat janë përparësitë e fëmijëve me sindromën Down? E dim që vështirësit mund të jenë nga më të ndryshme, varësisht nga faza që është fëmiju, por përparësit ose pikat e forta të tyre? Fëmijët, personat me sindromën Down, një fëmijë me aftësitë kufizuar. Mirë po, gjë të cilën mund ta teksojmë se është përparësi është se personat me sindromën Down i arrin gurët kilometrik të zhvillimit të tyre, pak me vonesë, po gjithsesi i arrin në kohën e tyre. Kështu që ne jemi të sigurt edhe i mbrojmë, do me thonë, të drejtat e tyre dhe jemi të sigurt se arrijet potenciali i plot të cilët e kanë individualisht persona me sindromën. Për mes punës me siguri dhe aktivitetet që duhet ndjekur për ta. Pa tjetër. Shërbime terapeutike janë ndër të parat tek intervenimi i hershëm, sa më herët të fillohet me këto shërbime, aq më shumë do të reflektohet në zhvillimin e më të tjeshëm dhe faza tjera zhvillimore, deri në autonominë e plot sociale dhe personale. Shoqëria a ka ndryshuar, apo po i pranon tashmë më lirshëm, apo i vazhdon të i paragjykoj, më pas edhe prindrit, sa janë në bashkëpunues dhe të i integrojnë fëmijët e tyre? Sa i përket rolit të prindërve në jetën e personave me sindromën Down, po të gjitho fëmijë është tepër i rëndësishëm, ne bashkëpunojmë me prindrit, kemi një bashkëpunim shumë të madhë edhe gjithashtu reflektohet çdo punë të cilën ne e bëjmë në mësuazat e shërbimeve terapeutike duhet të punohet në shtëpi për generalizimin e atyre aftësive të cilat ato tentojmë të vendosim, aftësitë të cilat tentojmë të zhvillojmë në kuadër të seancave terapeutike. Shoqëria dita ditës po ndryshon, domethënë viteve të fundit po shohim në një ndërgjegjësim më të madh. Përmes aktiviteteve shoqata Down Syndrome Kosova do të vazhdoj të jetë kërkuese për të drejtat dhe për shërbime terapeutike dhe informimin e të gjitha institucioneve po dhe shoqërisë në përgjithësi për sindromën Down. Gjithsesi, me që jemi krejt në fund të bisedës, cila është porosia juaj? Porosia jonë si shoqat i dedikohet të gjithë shoqërisë, po edhe sektorit të punësimit dhe institucioneve publike, të pranojnë personat me sindromën Down, të shohin potencialin e tyre dhe të timbathim këpucët e tyre dhe të shohin se si një person me sindromën Down e ka një ditë dhe gjithashtu edhe familjet e fëmijëve të apo personave me sindromën Down me çka po sfidohen. Vetëm në këtë mënyrë ato mund të kuptojnë një jetë apo një ditë të personave me sindromën Down. Lule, shumë faleminderit për kontributin dhe bashkëpunimin. Uroj të takojmë edhe hera tjera në ditë më të mira. Mirëmëngjes, qofshi, faleminderit për mikpritjen. Jeni të mirëseardhur çdo herë. Të nderuar shikues, juftoj të mos ndroni kanalin. Do të takojmë javën e ardhshme me tema të tilla të rëndësishme për shoqërinë tonë. Ju dëshiroj weekend të këndshëm, mirupafshim. Emisioni Familja Ime mbështetet nga Fruton.